Jemi rikthyer në studio në këtë moment, do të flasim, ju thash edhe pak më përpara, për patologjitë ose më saktë sëmundjet e syrit tek të miturit, të cilat janë sëmundje të lindura. Kënaqësi kam të kem në studio një doktore shumë të mirë, një mikesh të studios që nuk përton asnjëherë të videt na respektoj për tema që kanë interes të gjerë publik. Nora Burda, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, është gjithmonë kënaqësi të shpres pjesë e emisioneve tuaja informative. Faleminderit shumë. Doktoresha, cilat janë disa nga patologjitë më të zakonshme tek të miturit, që janë që në lindje, ekzaminohen që në lindje të fëmijëve? Është vërtet një ekziston një mori e gjerë sëmundjes të cilat afektojnë në mënyrë të parikthyeshme pamjen, duke dhënë ulje të saj deri në vërbim të plot, tek të porsalindurit dhe në moshën një cik më të rritur, domethënë që shfaqet gjatë moshës adulte. Disa nga patologjitë kryesore janë katarakta kongenitale, në gjatë të cilës fëmija lind me një opacifikim të lentes. Ju e dini që katarakta shfaqet gjithmonë tek të rriturit, tek moshën e tretë. Për ta thënë në gjuhën popullore është perdja e syrit. Perdja e syrit, po. Do t'i komentojmë dhe fotot ndërkohë në vazhdim, do flasim në përgjithësi për disa patologjitë të lindura. Fëmija paraqitet që në lindje e shikon në pediatri neonat ose edhe prindi gjatë javëve të para të jatës. Mund të dalloj, është mund të dalloj sepse ka leukori. Leukoria është kur njëri syrsh i bardh. Domethënë ti e shikon fëmijën dhe duket se ka një gjë të bardhë brenda në pupilë në bebën e syrit dhe katarakta kongenitale mund të jetë unilaterale, domethënë mund të afektojë njërin sy ose të dyja syt. Dhe menaxhimi i situatës duhet bërë brenda vitit të parë të jetës ose 3 mujorin e parë, 6 mujorin e parë të jetës. Këtë vendos kirurgu, oftalmopediatri, cili e examinon dhe okulisti që merret me fëmijët, oftalmopediatri, kirurgu, oftalmopediatri, okulist që e menaxhon situatën dhe vendos se kur duhet të operojë këtë fëmijë. Është rëndësishme që këtë operacione, po patjetër për shkak se në qoftë se ne e lëm këtë fëmijë me katarakt kongenitale, atëherë instalohet ambliopia, syri bëhet dembel dhe nuk rikuperohet gjatë gjithë jetës. E kuptoj. Një patologi tjetër e cila shfaqet rëndom gjatë që haset tek fëmijë, domethënë e moshës neonate dhe fëmija lind me këtë patologi është glaukoma kongenital ose tensioni i syrit, i cili mund të afektojë fëmijën me njërin sy ose me syrin tjetër, pra mund të jetë unilaterale ose bilaterale. Ka një aparencë klinike shumë tipike, domethënë që kuptohet sepse nëse është unilaterale, njëri syr ka aparencë normale, pra bebe e syrit, korneja është normale dhe syri tjetër është më i madh, duket si buzë kalmosi. Isha e fotoja e parë që nxorëm në mos gaboj, doktoresha. Jo, është një foto tjetër. Jo, janë foto. Po mirë, mund t'i komentojmë të gjitha këto një nga një në rastin konkret. Kjo foto çfarë tregon? Në rastin konkret, kjo është një fëmijë që ka një retinit pigmentoz. Që do të thotë? Që të thotë që fëmija ka një sëmundje degenerative të retinës. Dhe po ta shikosh refleksi nga brenda, po vjen pak i kuq dhe duket domethënë që fëmia ka diçka që nuk shkon sepse të shoqërohet. Po edhe bebi është me zmatuar pjesa e errët e syrit është me zmatuar se tjetra. Kjo është një mentoz dhe kjo është një nga situatat të cilët fëmia ka mikrokorne. Shoqërohet me mikrokorne. Pra, njëri sy ka aparencë normale, syri majt ka aparencë normale dhe syri tjetër korneja është pak më e zhvilluar. E kuptoj. Dhe është më e vogël. Pra kjo është mikrokornea. Është e korrigjueshme, e shërueshme? Varet nga patologjitë që shoqërojnë këto patologji. Ndikon tek shikimi i fëmijës? Sigurisht ndikon tek shikimi. Të gjitha këto patologji afektojnë pamjen dhe fëmia lind me një pamje të reduktuar e cila progreson dhe ulet pamja gjatë jetës. Kur flasim për pamje të reduktuar për përqindjen e shikimit, e keni fjalën nuk shikoni 100% po themi. Absolutisht, jo, nuk shikoni 100%, mund të shikoj diçka tek 1 metër fillimisht ose dhe i bie pamja më pak. Të gjitha këto patologjitë kongenitale shoqërohen me ulje drastike të pamjes që në lindje. Prandaj është rëndësishme të rrethot. Pra kjo është mikrokornea shoqëruar me retinit pigmentoz në rastin konkret. Një foto tjetër, një tjetër patologji për të shpjeguar, kjo këtu. Kjo këtu është një sëmundje tjetër e cila quhet persistent hiperplastik primari vitreus, që do të thotë që gjatë jetës intrauterine, ente gjakut dhe përmbajtja e gjelit të syrit, gjatë formimit e saj fillimisht është në kamerën anteriore dhe duhet të regredohet, duhet të tërhiqet në kamerën posteriore dhe të futet në vitros. Dhe kjo shoqërohet me leukori. Leukoria përsëri është lehtësisht e kuptueshme për neonatin apo prindin, sepse njëri sy i fëmijës ose të dy syt janë të bardha.
Prap dalloj dhe e çojnë për konsulte kokulisti dhe ai e përcakton patologjin që ka pacienti. Kjo zgjidhje duke bërë intervent, duke bërë një vitrektomi posteriore. Edhe kjo me ndërhyrje. Edhe kjo me ndërhyrje kirurgjikale, por me ndërhyrje retinale. Kjo tjetra. Kjo tjetra është Stargardt disease. Stargardt disease është një sëmundje gjenetike e cila janë të gjitha kongenitale që në lindje këto. E kuptoj. Lindë fëmija kështu. Dhe shoqërohet me probleme të qëndrës së të parit, ajo pjesa qëndrore të parit që duket të kuqe aty. Po. Është pjesa e cila neve na siguron pamjen. Po ajo që duket më shumë si e zverdhur, është nervi optik, është nervi optik. Nervi optik në pacientët me retinit pigmentos afektohet dhe nervi optik, preket dhe nervi optik, por problemi kryesor qëndron në qendrën e të parë, në regionin makular, po, e cila nuk ka funksionin e saj normal, lind me një mal funksionim të saj, shkopin dekone të cilat sigurojnë pamjen për afër dhe për larg, afektohen dhe fëmia paraqet një stagmus kongenital, që do të thotë që syrit i lëviz në mënyrë të e kam parasysh, po, parasysh po, e visuri dhe duke nuk arin nerv, dhe nuk arin të përqendrohet, të fokusohet sepse nuk arin të sigurohet dot pamjen. Po ata ato piste kuqe damarët janë normal? Janë normal, është po, afektohet është për kak të zmodhimit të pamjes dhe afektohet preket dhe nervi optik, nga njëherë paraqesin dhe subatrofit të nervit optik, preket e nervit optik. Po preket nervi optik, çfarë i ndodh syrit? Në afektohet pamjen, në pamjen jashtme asnjë gjë, ndikon në shikim, çdo gjë është ndikon në shikim. Shkojmë te një foto tjetër, interesante për t'i ditur të dhe për t'patur informacion të plot. Është një gjë? Jo, kjo është një sëmundje tjetër e cila quhet Best disease, ose pseudoviteliform dystrophy, e cila shoqërohet me depozitime yndyrore lipofuscin, zakonisht, yndyrë le të themi, po, e cila depozitohet në mënyrë patologjike në qendrën e të parit dhe afekton komplet dhe pjesën e retinës, pra pjesën nervore të syrit, dhe shoqërohet me ulje drastike të pamjes. Edhe kjo që në lindje. Edhe kjo që në lindje dhe zakonisht shenjat e para klinike fëmia e paraqit në moshën 10, 12, 13 vjeç kur shikon që ka një ulje drastike të pamjes, sepse më përpara mbase nuk paraqiten, mbase nuk shikohen, por me këtë programin që ka ndërmarr Ministria e Shëndetësisë para një muaji që do të ekzaminohen të gjithë fëmijët e porsalindur dhe do të ndiqen edhe nga pediatri në përqendra shëndetësore, do të ndiqen dhe do të operohen te kokulisti, është më e lehtë për të kapur pasi do detektohen, do skrinohen, si të thuash. Kjo është një nismë shumë e mirë. Jashtëzakonisht e mirë mund të zbulohen të gjitha këto patologji okulare për të kapur në kohë dhe për të referuar tek specialisti në mënyrë që të arrijë të menaxhohet diçka, të konservohet diçka pamje. Pjesa më e madhe, nëse nuk kanë degradime, zgjidhen pa problem, doktoresha? Jo, jo, të gjitha këto patologjit okulare që thonë kanë probleme me pamjen. Kanë probleme. Kanë probleme me pamjen, por e rëndësishme është të menaxhohen shpejt, të informohen pacientët, të informohen prindrit dhe të aplikohen sa më shpejt që të jetë mundur të gjitha mënyrat, le të themi, terapeutike, apo mirëmbajtja, apo inserimi, apo përshtatja e këtyre fëmijëve në shoqëri, në përshkolla, në për ambiente, ku duhet jenë, sepse këto ka nevojë mbase edhe për shkolla, ju e dini që ka shkolla të verbërisht, të cilët fëmijët shkojnë dhe mundohen të kryejnë jetën e tyre normale pa probleme, por duke u përshtatur dhe duke u asociuar në shoqëri, nuk mund t'i lësh veç mas. Kemi disa foto të tjera për t'i komentuar, besoj, edhe për t'u orientuar për të tjera patologji. Kjo është retinopatia e prematuritetit. Ndodh tek fëmijët prematur, të cilin lindin para kohe, në 7 muaj ose diçka më shumë, dhe rrin për një kohë të gjatë në inkubator. Për shkak të mungesës së peshës që ka së shkakton fëmijë, inkubatori, po, oksigjenimi i tepër, të oksigjenimi i tepër që merr fëmia gjatë qëndrimit në inkubator, jep retinopati prematuriteti, e cila çon në zhvillimin e enjve të gjakut në retinë. Unë ju tregova edhe një foto tjetër që pat në fillim, jo pat retina, është pastër, është kuqe, ka ato enjë të gjakut, arterën centrale retinale, venën centrale retinale dhe këto tyre. Po ta shikoni këtë foto, ka shumë enjë gjaku. Ka shumë, po. Këto shumë enjë gjaku shkakton një ulje drastike të pamjes dhe retinopatia e prematuritetit ka 4 faza. Faza e parë, që pamja është afektuar disi dhe me terapi mund të përfitohet pamja dhe të ruhet pamja. Stadi i dytë, i cili përsëri ka goxha gjasa që të fëmia të rikuperoj pami, stadi 3 që është disi agrivuar dhe stadi 4 të shkurs end stage retinopati kur fëmia është totalisht i verbër, çdo lloj ndryrje që ti bësh
është vështirë të rikuperohet, jo. Nuk bëhet fjalë. Sëmundjet të cilat në fakt është mirë të kapen. Kjo është ajo katarakta kongenitale që ju thash, unë që në rastin konkret është bilaterale. Pra kuptohet fare lehtë tek të dy syt. Dallohet qartë që fëmia nuk e ka bebën e syrit normale, nuk e ka të zezë, domethënë që të futen rrezet e dritës, por e ka të bardhë, pra është një opacifikim i lentes. Kjo ju thash që korrigjohet me kirurgji të cilën e vendos brenda vitit të parë të jetës maksimalisht ose detyrueshme për të konservuar pamjen, pasi edhe këtu instalohet ambliopia dhe fëmia mund të mos shikojë me njërin sy ose me të dy. Është vërtet doktoresha që ndërkohë ne kalojmë te foto tjetër, të paktën nga shkenca e fakton këtë, nëse ikën shikimi në një sy, ikën edhe te tjetri? Jo, nuk është të thënë. S'ka lidhje, vetëm në traumat okulare ndodh që kur një pacient i rritur për shembull dëmtohet, dëmton njërin sy, bën një traumë okulare perforative, shpuese le të themi, gjatë punëve, sigurisht që këto puni me këto persona që punojnë në ndërtime, parasysh, do të që gjatë vitit të parë tjetës mund t'ikë dhe syri tjetër si pasojë oftalmi simpatike. Që të oftalmi simpatike dhe afektohet dhe syri tjetër. Në rastet e tjera, të gjitha patologjive të tjera jo, së mundja prek syrin nga njëra anë ose nga të dyja anët, me një shkallë zhvillimi të ndryshme, por nuk ka lidhje nëse ikën njëri sy tikën dhe tjetri. E vetme situatë që afektohet njëri sy është kur dëmtohet njëri, ka një traumë perforative dhe brenda vitit afektohet edhe tjetri. E radhës, fotoja e radhës, patologjia e radhës është kjo është glaukoma. Tensioni syrit. Tensioni syrit. Ja u thash, është shumë e dallueshme. Është shumë e dallueshme, në rastin konkret është një glaukom bilaterale, fëmia ka lindur me glaukom bilaterale. Pra sklera e pjesa e bardhë dhe syrit, po ta shikoni konjunktiva, është pak si blu, është nuk është e bardhë. Është pak si blu dhe duket pjesa e zezë është shumë e madhe. Është holluar, po pa ka një buftal, mos i themi ne. Pra kornea është shumë e madhe, është për shkak të glaukomës kongenitale, e cila zgjidhet me kirurgji, fëmia operohet, i nështrohet zgjidha e parë gjithmonë kirurgjia. Mund të operohet deri 3 herë duke bërë goniotomi, goniotomi, goniotomi dhe më pas në varësi të vendimarrjes dhe situatës, sepse rasti nga rasti ndryshon. Kuptohet të kirurgut të specializuar të glaukomës për fëmijët, atëherë mund të bëhet dhe një ndërhyrje tjetër trabekulektomi me redoktomi bazale dhe vazhdohet trajtimi me antibiotik me terapi topikale, jo antibiotik antiglaukomatos topikal dhe ndiqet për gjatë gjithë jetës. Këto janë ndërhyrje që bëhen me, po themi, anestezi totale, doktoresha? Tek fëmijët e vegjël, patjetër, me anestezi sepse nuk totale. Jo, absolutisht, sepse fëmija nuk fikson, nuk i thua do të rish, shiko këtu, ti mos lëviz, sepse unë po të operoj edhe. Këto bën me anestezi. Edhe tek të rriturit e... Tek të rriturit, disa raste bën me anestezi. E si kleqë për është? Jo, zdo të thoja, sepse gjitha interventet e segmentit anterior, le themi, të dhomës e përparme të syrit, bën me anestezi topikale, hedhim 2-3 pika në syrë, pacienti i ri, unë atë që kam provuar zë ta provoja përsëri, ndoshta për shkak të frikës. Të kirurgjisë refraktive, jo vetëm kirurgjisë refraktive. Heqjen e syzeve optike. Jo, me pika në sy e ke bërë ti besoj. Po, patjetër që po vetëm ajo. Se duhet të jesh vetëdijshme, sepse duhet të përqendrohesh, të fokusohesh, qoftë bën me anestezi të përgjithshme, ju nuk kanë dot të fokusoni detajet, kështu që nuk e ndihmoni kirurgut gjatë interventit. Unë kam të korrigjuar. Kjo është ideja. Po e ke 100%. Nuk e kam problem ta them, se shumë njerëz nuk e jo, nuk është është mënyrë zgjidhje, ajo është personale, është mënyrë që nëse dikush nuk do të mbajë syzet, mund të bëj kirurgji refraktive ose nëse ka një numër shumë të madh dhe syzet i ka shumë numër të madh dhe i rëndojnë dhe është mërzitur dhe do të mos i mbajë më, bën kirurgjinë refraktive dhe është në rregull korrigjon. Kemi, nuk e di nëse kemi të tjera foto nga regjia për të folur për patologji të tjera. Është kjo këtu. Kjo këtu përsëri është një foto e cila na tregon një simblefaron, le të themi. Po ta shikosh ky fëmia duket sikur i ka syt pak të shtrembur. Sikur ka strabizëm, duket pak. Po, ka pak simblefaron edhe ka pak strabizëm. Sepse edhe baza e rënjes hundët duket sikur është më e gjerë se normalisht, por po ta shikosh edhe pjesa ka pak vetë mbyllur. Po. Është blefarofimozës, nuk është dhaq. Kto i ka shkaktuar sëmundja? Kto i ka shkaktuar sëmundja? Apo është forma vetë e fëmijës, është forma e syrit të fëmijës vetë. Forma e syrit të fëmijës vetë në rastin konkret, por në rastin konkret fëmia ka strabizëm konvergencë bilateral, pra të dyja syt brenda, jo jashtë. Shkon nga brenda sepse ka dhe strabizëm konvergencë uni ose bilateral. Mund të ndodhë pra, që të ketë strabizëm dhjes, doktoresha, që një syt jetë në një drejtim, një në një tjetër, apo janë raste ekstreme? Ka, sidomos kur ka sindroma që lidhen të lindura, gjithmonë që lidhen me patologji të muskujve të cilët nuk përshtaten është një Duane sindrom, e cila një rrisy është normalisht i drejt tjetëri shkon
jashtë ose brënda. E, kuptaj. Rasti konkret ishte një strabizm konvergens, pra të dyja sytë konvergonin drejt rënjës së hundës. Zidet me kirurgji dhe strabizmi, përcaktohet shkaku, strabizm kongenital, strabizm e kongenital, kjo është një sëmundje e cila lidhet me nervin optik. Pra po ta shikoni nervin optik, po ta shikoni quhet labor congenitala me orosis. Janë të fotot të njëtit sy? Jo, janë fotot të dy syve të ndryshme, i majti dhe i djathi, dhe është një hipoplazie nervit optik, një malformacioni nervit optik, i cili normalisht është mi vogël se norma, pra në qofë se në atë foton e parë që më pyetë të vëmë, thëtë qëfar është një olaj verdi, kështë konturet të qarta, ishte rumbullakët, ishte e plot. Këtu, si që shikoni dhe vetë, nervi optik është mi vogël se normalisht, dhe fëmija paraqet ulje të pamjes që në fillim, për shkak të mos zhvillimit të nervit optik. Këto fëmi shoqërohen me nistagmus, pra ato që u thashon që syt i lëvizni sepse nuk ka rinë të fiksoj. Dhe kanë probleme për caktimin e ngjyrave, probleme për caktimin e detajeve, kanë fotofobi. Çfarë është fotofobia? Fotofobia është që nuk e durojnë dot dritën. A, e kuptoj, po ajo pjesa e... Nuk e durojnë dot dritën. Ngesës durimit dritës. Kjo tjetra? Kjo tjetra është një foto e cila përsëri, pra përsëri temi, është pseudoviteliform vitrofi ose best disease, si që thashun. Po ta shikoni në qëndër të syrit, ka një njollë si të verdhë. Po. E dallonatë? Po. A ishtë depozitim yndyror, lipofusin i pa nevojshme, që s'duhet jetë aty normalisht, dhe prish komplet strukturën e syrit, pra shkopin dhe konet ka mund burtërësir strukturën. Tjetra, fotoja, kemi dhe 2-3 foto të fundi, doktoresha. Kjo është ptoza palpebrale, po ta shikoni, fëmija ka ullit të kapakut në njërën sy, është të mundi i lindur, e cila shoqërohet me ambliopinë e qocën e elen për një kohë të gjatë, pasi i zë maksim viziv fëmis. Ptoza mund të progredojë dhe mund të mbyllë totalisht syrin. Korrigjohet? Korrigjohet me kirurgji okuloplastike. Përcaktohet fillimi i shkaku, sepse është lidhur me Horner sindrom, është lidhur me Duane sindrom, është lidhur me patologji të tjera, domethënë, të syrit, dhe në momentin që përcaktohet shkaku, ose mund të jetë me origjinë centrale, mund të jetë si pasojë e nervit që inervon pjesën e muskulit levator palpebër që nuk e ngre dhe mund të jetë me origjinë centrale, pasi përcaktohet shkaku, zgjidhja është korrigjimi duke e ngritur muskulin levator palpebër më sipër dhe duke i parandaluar fëmijës ambliopin. Shkojmë tek erradhës, kjo këtu? Kjo është blefarofimozis. Ja, në base e arte të alloj diçka. Blefarofimozis është shoqëruar me entropion, po të shikosh bregun e poshtëm të kapakve, qërpikët janë të këthyra nga brënda. Nga brënda, po. Nga brënda, qërpikët duhet të rënjasht, nuk futën brënda. Dhe në këtë rast konkret, fëmija bën përpamja nuk afektohet, por e qoftë se qërpikët futën nga brënda, ato nga të smojnë kornen, gjamin në syrit, duke dhe në keratitet të re, pasish me inflamacionet të kamërës anterore, korrigjohen duke bërë një operacion plastik. Po, që i hiqet e kapaku, bëhet një operacion plastik duke kantus dhe lateral, dhe kthehet kapaku në originën e vetë. Kjo e fundit, të pak asë po shkem tani, ishte më pak e dëmshme dhe më pak e dëmshme. Jo, është më pak e dëmshme. Fatmirësisht. Këto ishin fotografi, doktoresha, edhe morëm një panoram shumë të mirë të sqarimit. Dua të bëj një pyetje ndoshta pak idealiste, duke qenë se jemi në fund, por pse jo të shpresojmë që të ndodhë. Mendoni që ka arritur ose do të arrijë shkenca që në një moment të caktuar të epokave të jetës që ne jetojmë, të ketë mundësi që verbëria të korrigjohet, nëse dikush lindi verbër, të mund t'i rikthehet shikimi? Është shumë optimiste si dëshirë. Do të ishte një nga arritjet më të mëdha të shkencës në qoftë do ndodhte, por ju e dini që patologjitë e lindura shoqërohen me defekte të geneve. Kohët e fundit është, po, i mshohet fort terapisë si geneve, dhe për patologjit e tjera, por dhe për patologjit e syrit, dhe po bëhen studime, clinical trials, në gjithë botën, dhe po studion këto raste, në minë, zakonisht në minë bëhen studimet, dhe rezultatet janë premtuese, por akoma nuk është arritur në një përfundim të sakt për të përcaktuar mënyrën e trajtimit për çdo patologji të trashëguar gjenetikisht, flasim për patologji të okulare. Gjithsesi, bota po përpiqet, po mundohet shkenca, po mundohet që të arrijë diçka, por për momentet në të cilat flasim, është e vështirë që të korrigjohen këto defektet e pamjes që lidhen me
problemet gjenetike të trashëguara gjenetikisht dhe kodimin e gjeneve në mënyrë të gabuar që japin këto patologji që afektojnë në mënyrë të rëndësishme pamjen e fëmijëve. Kërkova shumë, po të shpresojmë që pse jo. Jo, është mirë që të kërkojmë shumë, po nuk kërkojmë shumë smarmë asgjë. Por gjithsesi po punohet në mënyrë të le të themi më shumë përkushtim nga shumë studiues, nga shumë qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë në Angli, qoftë në Kinë, qoftë në vendet e zhvilluara, në Francë, po bëjnë gjithandaj studime. Gjithsesi të shpresojmë që këto studime të jenë shumë premtuese, ne presim që të na japin rezultate shumë të mira, siç mendoni dhe juve. Do ishte fantastike, fantastike do ishte një ndim për shumë njerëz, drita e zyrit është jashtëzakonisht, është me vëra. Është e vëra, është një sëmundje tjetër që më duket u nuk kam nxjerr një foto, është një tumor i retinës që quhet retinoblastoma. Nëse e keni mund ta duhet ta kemi laterale ose bilaterale. Fëmia ka një tumor të retinës i cili dallohet qarqin e lindjes sepse syri është i bardh. Jo i bardh, ka një ngjyrësi të verdh pupila dhe kjo afekton në mënyrë të rëndësishme pamjen e fëmijës deri në humbje totale të saj. Kur rastet janë unilaterale që ka një kjo është albinizmi, do flas dhe për këtë. Është ky shkeratokonus dhe për këtë do flas. Retinoblastoma është tumor malign i retinës. Dhe duhet bën trajtimi konsiston në kimioterapi me rrugë të ndryshme administrohet ose me rrugë venoze ose me brakiterapi, me termoterapi, me kryoterapi dhe në fund fare kur nuk ka ndonjë rezultat të dukshëm për sa i përket trajtimit me kimio, atëre bëhet enukleacioni, fëmia duhet të heqë syrin. Oh, bo, bo. Sepse është life threatening, është një patologji e cila të rrezikon dhe jetën. Oh, bo, bo. Përveç se humbet pamjen rrezikon dhe jetën, retinoblastoma duhet trajtuar në mënyrë shumë agresive. Mirë, doktoresha, ne do të kemi përsëri rast për që mbash, koha ka ikur shumë shpejt. E kuptoj, janë të shumë të këto patologjit kongenitale. Patjetër që ne kemi nevoj për të mësuar edhe për të kuptuar më shumë, ndihmojmë edhe shumë njerëz që ndoshta janë në dilema, shikojnë fotot që ne transmetojmë me pamjetin gjashme të fëmijëve. Po, dhe mund të drejtohen dhe mund të sensibilizohen dhe të drejtohen për një ndihmë të specializuar pasi shikojnë që fëmia nuk shikon mirë, ka nistagmus, si lëvizje syç shpesh. Ajo që u tregovon është albinizmi, dihet sepse fëmia lind albin. Po, albin. Dhe siç është lind albin i bardh, edhe nuk ka pigment. Mungon pigmenti, mungon melanina, por mungon pigmenti edhe në iris edhe në retin. Edhe këta fëmijë, edhe pse janë albin, duhet të sjellin të trajtojnë sepse shoqërohet me patologji okulare me ulje të pamjes. Ne do kemi prapras, doktoresha, unë një pres, orientime tuaja, fotografit për të shpjeguar konkretisht edhe për t'ju ardhur në ndihmë sa më shumë qytetarëve. Faleminderit shumë për kontributin edhe për gjithçka që bëni për të gjithë qytetarët, realisht. Ju falenderoj, gjithë mirat.